Ajo çfarë synojmë ne, janë vendet me të ardhurat të larta, besoj. Çdo kush nga ne synon që... Por me kë krahasohemi ne? Ku përshtatemi? Ne, sipas klasifikimit të Bankës Botërore, ne futemi tek vendet me të ardhurat të mesme të larta. Të mesme të larta. Të larta. Por, po të shikojmë edhe nga grafiku, mund të kuptohet shumë qartë që ne nuk kemi as në ato nivelet e vendet me të ardhurat të mesme të larta. Në rastin e bujqësisë, si thamë, 34% e punonjësve janë pjesë e këtij sektori, ndërkohë që për vendet me të ardhurat të larta ky numër është shumë më i ulët, 3.6%. Por po të shikojmë edhe kontributin në GDP sipas këtij grafiku, shikojmë që Shqipëria ka një varësi totalisht ose relativisht të lartë në bujqësi, ku është 18.6%, ndërkohë që për vendet e tjera është shumë më e ulët. Ne mund të krahasohemi vetëm me vendet me të ardhurat të ulta në rastin e këtij sektori. Ndërkohë, tek rasti i shërbimeve, jemi 47.4% e ekonomisë i atribuohet shërbimeve, që është relativisht mirë. Çfarë përfshin shërbimet? Shërbimet përfshin një sër gjërash, që ajo çfarë ne e perceptojmë si fillimisht është turizmi, por nuk është vetëm turizmi, sepse janë gjitha shërbimet financiare, gjitha shërbimet jo vetëm të bankave, por edhe institucioneve të tjera financiare, janë shërbimet e real estate-it, janë pjesë të tjera, çdo gjë, domethënë hoteleri, shërbime, kafeje dhe çdo gjë. Mos harrojmë gjithashtu edhe një element shumë të rëndësishëm që është edhe zhvillimi teknologjik, që lidhet drejt për së drejti me kapitalin njerëzor, që janë teknologjia, informacionit dhe komunikimit, që futet po ashtu tek pjesa e shërbimeve.